kur nuk është mjaftueshme dashuria ndaj shtetit, ndaj vendit, ndaj dhëut, ndaj popullit se ti përket. Po në rastin ton mendoj se kosovarët po mësohen ende që ta duan shtetin e vet. Disa raste kanë treguar se janë gatshëm edhe për sakrificat më të tjeshme, edhe për kontribut kushdo dhe kudo që është. Disa raste nuk kemi treguar aq dashuri të madhe ndaj shtetit, të habitur, të hutuar, dhe të ngarkuar me luftrat e betejat tona të brendshme politike. Por unë në përgjithësi jam optimist, sepse paraj sa po mësohemi me shtetin ton, paraj sa po mësohemi me lirin ton, paraq dashuria, dashja e shtetit po bëhet më gjithë një më e ditur se është jetike, është tepër e rëndësishme edhe është diçka që realisht e mban shtetin gjallë. Kosova jeton paraq sa e duan kosovarët. Që ta duam shtetin ton, ta duam vendin ton, ta duam popullin ton, shteti nuk është i përsosur, vendi nuk është vend i përsosur, është vend i varfër, i pazhvilluar, i cili ka synime dhe ambicie të mëdha. Dhe unë i ftoj gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë, që kanë prijen në Kosovë, që të bëjnë gjithçka që është e mundur, që ta shpëtojmë vendin ton nga varfëria, nga kjo situatë keqe ekonomike kështu me radhë, në mënyrë që vendi jonë të bëhet një vend evropian. Kosova është evropiane, Kosova duhet të jetë pjesë e Evropës dhe fati ynë është perëndimi.